Njoftimi rëndësishëm, çfarë pritet të ndodhë 3 ditët në vijim në Durrës? Drejtoria e përgjithshme detare në Durrës ka bërë me dije se në ditët në vijim moti do të përkeqësohet. Si rjedhoi, autoritetet detare i bëjnë thirrje subjekteve për të marrë të gjitha masat e nevojshme për sigurimin e mjeteve në port dhe rritjen e gatishmërisë së ekuipazhit në mjetet lundruese. Njoftimi i plot. Drejtoria e përgjithshme detare në Durrës njofton se në datat 20 deri në 23 dhjetor moti do të përkeqësohet. Bregdeti ynë do të përfshihet nga era me drejtim jug me shpejtësi deri në 38 nyje dhe forca e detit do të jetë shkallë 7 shkalla Beaufort. Moti i përkeqësuar do të shtrihet në të gjithë bregdetin ton. Pritet që deri në mesnatën e ditës së diel, era dhe deti të kenë të njëjtën intensitet, duke përfshirë të gjithë bregdetin shqiptar. Me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, autoritetet detare kërkojnë bashkëpunimin e të gjithë subjekteve që ushtrojnë me veprimtari në fushën e detarisë për të marrë të gjitha masat e nevojshme për sigurimin e mjeteve në port dhe rritjen e gatishmërisë së ekuipazhit në mjetet lundruese.